Për shëndet e gjithve, miqë të Super Sport rikëthejnë në kamerati shqiptar, pas pauzës për shkak të ndeshjeve të përfajsuese, vi rikëthejnë dhe ne në analizë superiore për të analizuar me detaje detaj e javë në 5 kamenatit, si që këtë një vërre, këj sezon ka njësë vërtet shumë spektakolar, ndeshe me shumë gola, i vlasnia, dinamo, 6-3, apo përmbysje të një pas njëshme, edhe në sfitën e lodu në Elbasan, me Steutës dhe Tiranës. Êshtë një kamenat ku sigurisht ka aksone shumë bukura, ka detaje Ë uh, vërtet shumë interesante që do të shohim për të pesta sfidat. Do kemi statistikat e ndeshjeve, por edhe lojtari në fokus i çdo ndeshje me dhëna, pasi kemi lojtar që uh, nuk ka gabuar, uh, po themi asnjë pasim. Uh, në atë dhe do të ja zbuloj më vonë, sigurisht bëhet fjalë për ndeshjen Vllaznia Dinamo. Si gjithmonë me Fatjon Bardhin, videoanalistin analistin ton për të analizuar këtë javë 5, Fatjon, ishte vërtet unë e thash shumë e bukur, por besoj edhe me aksione shumë të bukura me sa kemi parë. Po, javë me bollëk gollash, një isër nga Shkodra dhe në Elbasan, ku shnuan 5 tilë. Javë me surpriza, humbja lachit në, në shpi. Javë që konfermon partizanin ende në në barezimet e një pasnjash. Në kërkim të fitores, por më duke dhe në kërkim të identitetit. identitetit. Së... Që që javë që soli disa, kon... disa konfirmime, kukës i që lozë jazakoni shumirë, Laçi që ka vështirësi ende dhe nuk po gjen ritmin, Partizani që nuk po gjen fitoren, Vllaznia spektakolaren të skuadrës. Vetëm ka shuar një herë 5 gola, një herë 6, vështirë që mund djesh të kthesh prapa vite, djeshin skuadrë që të paktën në 5 javët e parë, gju shtuan në ndeshje 5 gola, ndeshje 8-6. Kështu që ka plot gjëra për të parë dhe plot gjëra për të. Mos të... uh, e vërtet. Mirë, rezultatet e një titulli që prodhoi pikërisht këto javë 5 e Abisnet superiores, pasi Uh, nisi që ditën e shtunë, Kastrioti mundi 2-0 Egnatia, surprise, në me Skënderbeun dhe Egnati ja bëri surprizë duke fituar në Laç 0-1 me Laçin. Ditën e diel Partizani uh, barazoi me Kuksin me rezultatin 1-1, ndërkohë që uh, fitoi Tirana në Elbasan përballë Teutos me rezultatin 2-3 dhe uh, sfida e së hënës të mbrëmje ajo mes uh, Vllaznisë dhe Dinamos 6-3. Futemi më njëherë në detaje, do anisim pikërisht me sfidën ë uh, Teuta Tirana, luaj uh, është luajtur në Elbasan Arena, një sfidë që duhet ishte uh, të paktën spektakolare, shumë e bukur, por megjithatë uh, pati tre përmbysje, rezultati një basnjëshme. Dhe në fund ndoshta mund kishte prodhuar edhe pak më tepër spektakël pasi E, e te kalojmë duke dhe e vlasnia me Dinamo në këta aspekt, për parës e shkem të krasti parë. I kalën hi e pak uh, ndeshe shkodrës, sepse ralës, se në ndgolla rrallë Se i në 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 e në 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 Kujtojmë që Tirana gjithës e si të takim vinte me me lojtari që nuk ishin në formë për shkjede COVIDit, Covidit, me mungesa, por që gjithës si, ju, i, u prodhuaj ndeshe me, me nivellë të knaqëm. E vërtet. Mirë, me njerë në vërëndësi për shkuar për të analizuar ndeshën mes teutës dhe tiranës, rasti parë është i goli shpet i, i tiranës, është goli i redon gjigës, kur skuadrat në është a ende nuk ishin ambientuar, fatjon, nuk ishin marrë vetën që për këshin filluar ndeshën. Sapo kishin këshin dal nga, nga tuneli dhe omërëve të zhveshës, dhe ja ku vjen rasti parë i, i gjigës, i arruar totalisht nga, nga mbrojtja nërsake. Në një mbrojtja e utës, do është totalisht e re. Ai larguar si Hoxha ashtu dhe Arapi dhe një Selmani me Ivanović tani besoj që ka të bëjë dhe kjo. Patjetër mbrojtja ende nuk është e kolauduar e ekipit Martinit dhe Ivanović kthehej pas e, një periudhe me mungesë. Me thënë drejtën këtu, e, aksioni par i, i, i tiranës u konkretizua me njerë me gol, i arruar të në zonë e, Gjigja, në dy momente, shikojmë këtu dhe me thënë sa mirë vendosit më Edhe në fillim, dyr. por edhe këtu, që është e, pak më e rëndë. Minuta parë, solit dy mundësi shumë të mirë për, për gjigjen. Tek e para, u të rëgoj sa në, në rastin e dytë, i arruar në zonë, solit gojle avantajit. Dhe për më në qëndër zonës, që nuk është pak. Dhe realisht, të pak të në minutat e para, po flasë pjesën e parë, Gjigja ka qenë jasë zakonisht shumë problematik për ekipin e të utës. Kjo e konfirmonë në smiri dhe një tjetër ras që Gjigja ka pasur, kur ndeshja ishte në barazim një me një, ka pasur një mundësin shumë të artë, ka qenë vetë për vetëm me portjerin, duke konfirmuar dhe i tjetër problemet në mbrojtjet e të, të utës të këtë ndeshe. Nëse e kemi parasysh dhe gollin e partë, që një fillim, është e një njëta situatë, kemi edhe një një pamje tjetër të ndëndosjes Gjigjës, i cili ja ka marrë masat mirë mbrojtjes së Udës. shikohet më mirë. Shikohet më që shfridzon, është sh një situatë që u përsërit një loj si, si gollë e avantajit në fillim, këtu jemi rezultatin një minit, Gjigja vendoset përsëri për balë Qirkos dhe përsëri e ndalë Qirkos, vetëm këtë, në këtë rast nuk ka, nuk ka një letar tjetër që të përfitoj, ishte përgjoni cili shpërdorojnë këtë moment. Po që të gjithës si ndeshat gjithës si ishte realisht shumë e mirë. Pjesa parë me, me, me nivel jasë zakonisht në ajqëm dhe i vetëm arrin dhe të vinë dhe gjithë pra pa vinë Rasti i tretë që të shkrim të shkrim Emiliano Villen, i cili ka pasur i mundësi shumë të mirë shënimi edhe pse më pas e pasur dhe pozicion pa regullë, por ne në intereson të analizojmë rastin më të evro se, se sa pozicionin. Shikojmë tu se si... Kalaku vendoset midis dy linjave të Iranusi lojtari i xhilit nëse i lë pak hapësir është i ja aftë të krijojë situata shumë të rrezikshme për skuadrën e vet. Shikojmë se si pozicionohet mjaft mirë midis linjës defensive dhe mesfushës, nuk ndiqet nga skush dhe ka kohë të mendoj. Është shumë, shumë, shumë zonës, të rrezikshme i vetëm. Dhe depërtimi i Vilis është shumë i bukur, vjen nga mbrapa, krijon ka zonë, shikon, tani ekzekutimi nuk ishte i mirë, pa se Në një kënvështrim tjetër ndoshta mund të ketë qenë një pozicion jashtëloje milimetrik, por po të shikojmë momentin e ndërtimit të aksionit është realisht shumë i bukur dhe vërteton edhe një herë që Kallaku me me topin këmbësh është një nga lojtarët që mund të krijoj çdo lloj situatësh. Është mose e vërtetë. Për të parë dhe rastin e fundit në këtë ndeshje, që është goli i Enur Totres, lojtarit mesfushor i të skuadrës Tiranës, është një moment tani që nuk prap dalim tek të problemi utë, i mbrojtjes të Utës, sepse edhe të dy golat, më dhe në preashtatë me goditit dënimi, por të dy golat dhe rast i rasti gjigës e konfirmojnë këtë. Një top i gjatë, 55-60 metra top, që të gjejë në këtë loj situate, dy sulmusa për balë një mbrojtësi, realisht një skuadrë e cila aktualisht në këtë moment gjende i vend parë të kamenatës i bashku me Tiranën, në këtë loj rastesh nuk, nuk falen, edhe se feri shumë i zotin në spondën në spondën aerore për, për të otrën, e kanë shumë të thjesht të vënë mes të vetë militari i cili për mullonte, që mos ga bojë ishte Ivanoviq. Shumë shumë e hapur, shumë po themi e shtur mërojtja dhe i diku. Dhe të mendosh që ishte një situatë, një topi gjatë i ardhur nga përtej mezit fushës, me gjithë kohën në dispozicion për të pozicionuar, për të vendosur, dhe nuk është kjo Një një në suart, vjetënë, të uta që ne jemi mësuar, të pak të vjetë në mësuar të bunker. Se një kapsuar, një bunke. ka pësuar më zgaboj 6 golla, nga cilët uh, 5 në dy ndeshe, 2 dhe me kuksin, dhe 3 me, edhe 3 me në këtë ndeshe. 6 golla të uta pësuar dhe gatëti pëthemi në dy faza kampionatit. Po, Vjetë vjet ishte shumë solide, naturisht është ajo që të dhe Isokol që, që kanë ndryshuar dhe interpretusit, mungon dhe Rustem Hoxha dhe kapiteni Arapi, tani duhet konsoliduar dhe qëndra mbrojtisht. Dhe mbrojtis, shëtë duhet dhe pak harmoni, pak kosa lejtarët të njëmë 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 naturisht dhe, dhe ta do e marin masat dhe njëri tjetërit dhe do kenë mundësi të ta njojnë lojnë e njëri tjetërit më mirë. Po gjithës si, këto janë pikë të lëna dhe që në fund kamenatit besoj se do, do kenë peshë në tyre. Këto janë e statistikat e ndeshjes, shumë interesante uh, që ajo që mbien sy mua Fatjon që do ta ndaj me ty është e para mbajtja e topit, ka një volum të Teutës, një mbajtje topi për gati 30-31 minutash dhe Tirana është shumë efektive. Vërtet e mban për 18 minuta topin në 37%, por ka goditur 9 herë portën e Teutës, ndërkohë që Teuta gjuan Ma shpeko pak se si mund të shnosh dy gollat, gjuash edhe mirë në portë, se nështë atë gjithë mund të shikojnë dhe që ka vetëm një gjuat e në portë të utës, por ka shnohar 2 gollat. Uh, një nga gollat të, të utës ishte autogoli i Dovskit, ishte një topi kërësuar që nuk ishte në rezen e portës, dhe është mëretit të ranës e si cili e qona tje, kështu që në, si regull ajo nuk është gëdit e në portë, dhe nuk që e gjojtë në port. Pa tjetër, sepse nuk ishte, nuk, nuk ishte in top në, në rezën e kodratit, por është mbrojtë i si tiranës e cilje qonë atje. Dhe prandaj ndaj kjo statistike veçantë që është një gjojtë në kodrat dhe janë dy gollet shënuar. Por, e, për të vërtetën dhe shumë pak tentativa drejtë portës, pesë erë që të përvojtë e uta, për më që ndoshta në pjesën më të madhe ka qenë, po themi se... dhe në disavantaj, që ndoshta i duhet të më tepër. Në pjesën e minutajit dhe zotrimit topit, në dërishë që ndikoj dhe goli shpeti tiranës, e vuri pak në, në pozitët tjera e ekipin e të utës, që u të dhe të zhvillon të lojnë më shumë, plus edhe mungesat e tiranës, e cila uh, u detyrua të ishte më shumë në e vendosur në pjesën defensive, me i 5-3-2 që nuk para praktikohet më nga, nga tirana, dhe e la zotrim në topit e kipit të udhës. Në gjithës Uh, vetë numrat, zëtërimi topit i tjilë dhe vetëm 5 tentativa drejtë kvadratit të regojnë shterpsi në fazën sulmuse, por mos të thënë dhe një dëndë tjetër interesante që të uda ka arritur vetëm 4 herë të futet në zonë e rrepsis me top të tiranës. Të tiranës, në më thënë është shumë pak për një ekip që Ban topin rreth 30 minuta dhe si rezik shmëri është gati minimalë. Edhe që mbjën sy janë topat e humur të të dyre skuadrëve të shumë. 126 Teuta, 106 Tirana, ka pasur gabime nga të dyja. Pa tjetër, tani, këtu gabimet mund tjenë shumëta, jo sepse uh, vinin nga një presing jazë akonshëm, sepse po të shikojmë zotrimin e topit, në do të thotë që të në thelbë skuadrë kanë pasur mundësi të, si të luenë. Por, në rrasën e tiranës, mund themi që kanë dikuar shumë lodhja, mungesa letarve në rotacion, letarë të rinjë të aktivizuar, nuk dhe kjo ka ndikuar dhe i diku edhe këto bat e humbër. Ndërsa të rastet e hudës, ndoshtë edhe presjoni për të arritë rezultatin dhe realisht e, duke parë të statistikat e javë dhe tjera, këto të bat humbër për të hudën është, është jam shumë të larta, përgjësisht gjirojnë këtë të vjetë në ekipi i Martinit, Kështu që besoj edhe dhe të trajneri ka marrë masat, va ka të reguar litarve që kjo ndeshje ka pas problematikat e vetë. Që... Mëse vërtet, mirë, E mbyllën këtu uh, për Teuta Tirana, zhvendosim të ndeshe që përdoj nëndë golla, ndeshe ku është nuar më shumë në këtë sezon, uh, rekordi ishte në dhe 5-3 të, të povlasnis në fitore në kundër Lachit, por është thyër pikërisht nga povlasnia në Lërobori që 6-3 uh, me skuadrën e Dinamos. E nisi me njerë me gollin e parë të Dinamos, shnuar nga Agim Ibrahimi, që është lojtari, po themi kërësorë, i kësaj skuadrë Kuj është momenti, kërëcisht i lirë. është mi Hanna, cili i pozicionuar në, si trakuartist në këtë takim të pak në fillim në lojës, arrendë shfrydzojë shumë mirë apsiret e lëna nga mërët e vlaznisë, dhe këtë top shumë i mirë i Samakes gjenë ibrahimin të, të arruar në shtyllën në dytë, dhe nuk e ka të vështirë një letar me, me e ti për të kaluar dinamo në Realisht, Tu ishin një seri gabimesh një pashnjëshme të, të ekipit. Që në fakt edhe Vlasnia ka shfaqur probleme e... në në fazën mbrojtëse në këtë në këtë sezon deri tani. Në, në këtë takim kishte edhe mungesën e Adilit dhe ka qenë spostuar Gurishta në në qendër dhe në krah djathtë ka qenë Kruja, por gjithsesi këtu sekuenca e gabimeve fillon që në momentin e parë kur harrohet Mihana dhe janë lojtarë me të talentuar, lojtarë cilë të cilët e përdorin mirë topin, pjesa avancuar e Dinamos është shumë e mirë dhe këtu përveç këtij gabimi vazhdon sekuenca dhe harrohet Ibrahimi. Në shtyllë të dytë nuk e ka të vështirë ta ta kalojë ekipin në në avantazh. Ok, shkëm të kërasti dytë, kemi gol në barazimit të vlasdis me dja një. Më shragimi shpejt, i shkodramve okay. pas dhe avantajit, është karakteristike vlasdis si që tjapë me një shkëndia, nuk okay. është dorëzohet letë kjo është një godit e standart një korë në ekipit Shkodran dhe shikojmë dhja nje i cili gjendet mi dis po them minimumi tre lojtarve dinamos kërcen i vetëm askush nuk e nuk e afrohet për ta pënguar dhe këtu ndoshtë të ndijet dhe mungesa e Sofranak, të cili është shumë i zotin lojnë në ajer, dhe realisht, Dinamo në këtë takim ka vuajtu shumë në goditë e standarte. Këtu dhja një e përfiton shumë mirë, me gjithë po të shikoj momentin janë tre litarë dinamos, cilët nuk harin do të pakten të kërcejnë ose të të vënë vështirësi e lëndë vetëmuar dhe a i nuk e ka shumë vështirë të të qoj dobi në kodrat. Ky është e goli i barazimit të dhja një. Që nështë të besoj dinamo dhe i diku të mungesën e shofranac e vuanë. E vuan shumë sepse ka njësur sezonin vetëm me dy që ndërmërojt sa tipik. Dhe të të tërdojt që në zjedhen e tretë bëjt të rejsh me njërë si diben. Të rejsh si diben dhe oke, nuk është letar tipik që ndërmërojt, po përvesh fakti që vuan e të hapë... Afrimi me sëshori prapa në mërojtë, me të zjedhe emergjende, nuk është se zjedhe që të ofron... A ti hapë dhe një gropë mësë fushë, sepse si është diga e parë e skuadrës, si edhe vështirësi në linë defensive, hapë probleme dhe në sëfush. Rasit tret, goli Gjurgjevic, i shnuar dhe i shumë shpejt pasi uh, barazoj vlasnia një. me Djanjen, ishte goli 2-1, goli shnuar uh, me shumë klas nga në sulmojën si të vlasnis, lojtarë që uh, po të vlerat e ti. Edhe këtu është situatë... Duket në inferioritet, mërëtën e dinamos. Në gjitha nga një uh, spastrim i topit nga Izaevski, një rekuperimi mirë i djenjes, dhe po të shikojmë, është një situatë gati 3 kunder 3, një moment i cili favorizon Gjurgjeviç, i cili me shumë klasa ka lanë topin bëj Arizajnë. Realisht, këto janë këto janë momentet cilat linja difensive dinamos ka qenë shumë e përqartë, këtu nuk mund të arroshë, se përveç Gjurgjeviç është edhe heriqë, po aty dhe pa asë një litarë i cilit të paktën të në ta t'i afrojët. Në mos, mos Gjurgjevic, të përfëndon të topit e këheric. Këtu e realisht të linja defensive e Dinamo. Dhe situatë që për më tepër vjen në kur rezultati është një me një, se nëse dhe një. ishte dy me një për plasnin, në është të dhejtë ju dhe justifikoj me Dinamo që në është ta mund të dhe dhe për para. Realisht, këtu mungesa e shofra natës po e ja atribuojmë ati në më thënë këto, këto probleme, por që realisht gjasht gollat e pësuar mund tjenë është pasyra e, e kësa ndeshe, por gjithë gjithë se si dhe njëre se si kanë ardhur gollat e vlaznis, realisht kanë të reguar që ende dinamo mbraba ka, ka, ka probleme. Oke, okay, kalim të krasët tjetër, është gollit tret i vlaznis me Kroati, nga rrëta më të spikatur të i fillim sezonit e kështë kuadrë vlaznis, Ante Aralica, sulimu e si Kroat, që edhe ai po tregon një formë shumë të mirë, madje do të kemi në fund të analizës së këtij ndeshje dhe disa statistika për të, por edhe për kryemin. Ky është një aksion shumë i bukur, nis nga një blok në krahun majtë e ekipit Shkodran, shikojmë pozicionimin shpërthimin e Latifit shumë, lejtar një gundë njësh, ish, ja zakoni shumë i vështirë për të markuar, dhe Aralit sa e ka të thjeshtë e vje 5 metrëshit, shkëm sa mirë i lirohet zona Latifit, blok stil NBA në kraunën, kraunën e majtë, këtu, pas taj diferenca hapit është evidente, Latifi ka tjetër hapë në raport me Sidiben, dibën, sa e ka... Qarën bëjt diferencen? Aralit sa ka thuaj se golin, ndërgolla më të letë veten, që mund të këtë shnuar, veten, pak të vjetë sepse dhe në këtë rast, ok, merita e Latifit, topi i sakt, dhe në këtë rast është i vetëm. Në më thënë, në realica, në më me rezikshëm i ekipit Shkodran, pa hequr meritat aksionit, në njërës se si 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 u zhvillua dhe si si arritin konkretizim, por gjithës si vazhdojnë lakunat e dinamo, cilët lënë lejtar të një rezikshmërijet lartë, pa markuar. dobët për të vërtetë për Dinamon, për i përket fazës mbrojtës, se këtë nuk e tregojmë ndoshta vetëm këto raste, por edhe numri golave të çuar. Shkojmë në një tjetër rast, por është sërish protagonist Ante Aralica, por në një rast të humbur të sulmuesit kroat, që kishte gjitha mundësitë për ta për ta ndëshkuar Portien por nuk e doli dot. Ëh, dhe këtu ja një situatë një top i gjatë që e gjend të, të vetëm i 2-2 qendrorëcave të Në amës i dalje aventureske dhe Arizajt, me gjithë dhe këtu... E ka marrë me Kjo është një kështë një moment që realisht të regon, është tre një rezultati, është e koptushme që Dinamo do të do, bilancohet, por gjithës si distanca që kanë 200 qëndërmërojtësat nga njëri tjetëri, është shumë madhe. Mund, e madhe, nuk mund një sulmus këtë këtë loja pësire, dhe ta gjejmë midis të dy qendrëmbrojtësave. Po, është e kuptueshme nëse do tentoj lojën krah ose do vendoset në në afër njërit nga dy qendrës, por të futet mes edhe të ketë minimalisht 20 metra hapësirë. Shikojmë sa larg janë imami nga nga Sidibe. Realisht është e falja realit sa këtu. Tjetër, e, e duke si duket sikur e neglizhoi pak këtë rast, por gjë që nuk e bën vetëm pak Uh, Minuta më kur arrinë që nëjë golin, jemi rastin tjetër, goli i 4-2 shqit shënuar nga Ante Aralica. Shë për sëri godit e standarde, është një godit e këndi për Laznin, dhe ashtu si në rastin e djenjes, edhe këtu shumë, shumë statike dhe realisht një dinamo ka qenë shumë e fort në godit e standarde një aftë e para, skuadrë shumë solide, dhe ma dje në goditje standartit që ka pasur në favor, ka arritur shpesh të bëhet e rezikshme, dhe e që është se e rezikshme ka qenë pikrishme lëtarin cilin mungon të, në shofra në të. lëtar që jep të, po themi, më të më siguri dhe në luftën në ajer. Po tjetër, sepse pësosh dy gola nga dy goditje nga këndi, pikrish në zemër të zonës, tani javës tjetër shofra në të në fushë, do shikojmë realisht nëse do të ka reaguar apo ja. jo. Okej, okay, kemi edhe tre gola e tjerë. Fillimisht goli i Skukës, uh, ku Dinamo provon gjithë kthehet loj, duke shtuar golin uh, e tretë. Është uh, një gol i që në sezonin ka ka e kaluar ka luajtur uh, në kategorinë e parë. Ky është momenti. dhe vjen pas një topi të rekuperuar. rekuperuar. Shkodran pretendon për ditët njimin. Edhe pse me pak lojtar, për para Dinamo arrin të shnoj. Arrin, do shta të gabim që Dinamo i ka bërë në dy apo tre raste për sërit Vlasnia kraun tjetër. Edhe Skuka i arruar në shtunën e dytë, këtu aksionin njës nga këtë topi rekuperuar, gjithës e ka kodë mjaftushme Vlasnia për të pozicionuar, për të vendosur, sepse janë vetëm tre litarë të Dinamo, s'ilit zhvillojnë aksionin. Dhe e që është që Skuka, në momentin e parë është në vijen e 16 metrëshit. Shikojmë vendoset mi disë gurishtës dhe krujës, dhe askush nuk shkon të në, askush nuk shkon të amarkoj. Teorikisht kryja këtu duhet bëndë diçka më mirë. Nuk besoj se është neglizhuar sepse realisht kishtë e kotë mjaftush me bardhi për të krosuar. dhe këto e në to që ndoshta dhe rezultati tjilë të si kur të neglizhon pak dhe të lejon diçka tjetër, do të thënë një moment. Por jo moment që ndoshta në një situatë tjetër si të riapin në ndeshje dhe të të futen tension. Okej, okay, goli që për vendimin tim, por besoj edhe për fatin apo për A gjithë është goli më i bukur i kësaj jave. Goli i Fiart Jonuzit. Ktu ka shumë pak për të i komentuar, është një moment. Ktu është realisht, nga më dhe, i vetmi moment që ndoshta mbrojtja e Dinamos A nuk ka se çfarë të thuash. Është këto topa të kthyer, kufit zonës, pastaj ekzekutimi i jo Onuzit është për nodën 10, ka shumë pak gjëra për të. Kjo është thjesht reklam, një vitrinë e kampionatit që ka dhe element tillë që prodhojnë këto gola. Dhe shumë mirë që ka dhe element tillë. Dhe, dhe për ta mbyllur me golin e Muste Danakiç, ishte goli i gjashtë për uh, skuadrën e Vllazit, goli që vulosi përfundimisht ndeshjen, një 6 me 3. Besoj që vështirë që mund të ketë ndeshje të përsërisë të një, një si kjo në këtë sezon. Është minuta 96, Tani këtu tregojnë dhe kur janë në, në, në superioritet, pra dhe kur janë në katër kundër dy mbrojtësit e Dinamos, prap janë në në fundin ndeshjes, është dhe, është minuta fundi, dhe, janë 30 sekonda fundi të fundit të takimit, ndoshta edhe të lodhur psikologjikisht, përveç se fizikisht. Sekto, do shikosh i ketë të, të në linjë. Janë katër, po themi pesë fare kundër tre. Dhe është dhe freskia e rejtarve që u futën, mështë të i uritur, mbrojt e dinamo statike, lodhur fizikisht edhe psikologikisht, sepse ndeshe realisht problematike. Por që të qikosh, lëvizja, ja dhe këtu si dibe të regon që nuk është që tipik, nuk vendosët si shduhet, nuk bëhet shkallzimi më disë dy qëndrave dhe, dhe katë letë pas ta i riu, mështë të për të quartë të obin rjetë. Ok, statistikat në këtë ndeshje në Vllaznia Dinamo për sa përket mbajtjes së topit 45 me 55%, lëviz diku një 4 minutësh më tepër uh, në skuadra e Dinamos, ndërsa ndërkohë që përse për sa përket gjuetëm në port, ka tentuar më shumë Vllaznia dhe ka gjetur më shumë erë portën, nga 21 tentativa fation 10 herë uh, ka qenë në kuadra, në ndërkohë që shumë më pak skuadra e Dinamos nga 8 tentativa vetëm 4 kanë qenë në portë paktën pjesa janë diku ke 50% që goditjeve në të nëtuar me të mport, pa qka se diferenca e goditjeve në total është evidente për ekipin Shkodran, cilë rezik shmërje ka qenë me lartë, golat kanë qenë 6 golat shnuar, minimumi ke në të nëtuar dhe ke quar 6 topa në kodrat. 6 topa në kodrat, është të vërtet shë... kino. Nërsa për pjesën tjetër, besoj që nuk ka diçka për tu evidentuar, edhe njërë tjetër është mbi 100 numri topave të umbur, që të pak të m... nëndeshe kur këtu. Mendoa që të ketë pak kualitet, kjo është të bën pak të pikë pyetje. Ktu topat e humbur paktën nga Dinamo janë në niveli që nuk nuk është fort e shpëgush, ndoshta edhe presioni për të arritur shpejt në, në gol ose për të arritur shpejt gjysmë në fushën kundërtare ka sjell këto lloj gabimesh, ndërkohë që Vllaznia ndoshta ka qenë pak më më e qetë dhe ndoshta ka neglizhuar në një top. Por si si total, dhe më thonë, kjo ka qenë një nga neshet më të mire të ekipit Shkodran. Pa qka se numrat në vetë vete të regojnë një pasyur saktuar të ndeshës, rezultati dhe realisht njërës se si shkojnë ndeshe, të regojnë që lasnje ka qenë. Vërtet, skuadrat kanë kan gabuar në pasime, por ka pasur një lojtar që nuk ka gabuar në pasime, do të evidentoj, lojtar në fokus 2, Ante Aralica dhe Ardit Krymi. Të janë shifrat për Ante Aralicën autor i dy golave dhe një asist i sulmuesit kroat, goditje në kuadrat 4 nga 4, ndërkohë që nga 7 driblime të tentuara ka realizuar 4, ndërkohë që për ardhit krymin, pasimet sakta 31 nga 31 është 100% i sakt në pasimet e tij dhe për më tepër fation 23 topa, të rekuperuar janë shumë. Është ja zakonisht shumë, llogarisim që i dyti në në këtë hierarki është është dja nje, me 12 topa. është diferencë e madhe, nga 23-12... është dati dy fishi dhe realisht për të shtuar një dëdhën tje shumë interesante të që në 23 topa të rekuperuar, plot 13 i ka rekuperuar në gjysën fushën e dinamus. Dukë e logaritur që, që kryimi në vendosje në bërdarit që është letar që luan para mbrojtjes, duke e logaritur që 13 topa e ka fituar në gjysën fushën këndështarë, alishka bërë një punë gati të shkëllqyre, gati perfekte. Por rolin që ka është është jashtë si as i topi humbur dhe të rekuperosh 23 topa i ke dhënë mundësi skuadrës tënde të ndërtosh 23 aksione nga fillimi. Që ke pasi ke fituar topin. Mirë. Shkojmë tek Partizani Kuksi, edhe kjo ishte një nga sfidat më të bukura të kësaj jave, ndoshta nuk u ngrit aty ku duhej për sa i përket nivelit të lojës, por gjithsesi prodhoi emocione të shumta. Më një herë futemi në brëndësitë të kësaj sfide me rastin e parë që është një rast i sulmuesit Partizani Stenio Junior, ishte ai që pati uh, një mundësi shumë të mirë që në fillimin e ndeshjes. Shikojmë që Stenio kërkon mirë hapësirën në krah, lviz shumë për hir të vërtetës në kërkim të hapësirave të topit dhe këtu ka pasur një mundësi shumë të mirë për shënuar, për të shnuar, por që gjithsesi goditja nuk ka qenë nivel në nivelin e pritur. Ndoshta edhe nuk po themi lodhja, sepse ka që e minuta 19, po gjithës e si stenjo është lojtari cili po, po vrapon shumë, po, po këthet mrapa për të marrë pjesë në aksione, për nërkuar... Një kërëtarë të me efikasë që por besu edhe të kamenatit. nuk është blokuar ende në pjesën realizative, por që gjithës si është në aksion. Shetën, në aksion, dy gollja ka e kamen penalti. Por momentin është ende në atë ngërë që në e golave për gjithë se si e cire, nuk i mungon. Shkëm të kë një titër rast, sërish me protagonist Stenio Junior, brazilianin, ku është një moment kër nuk shërben do të cishë duhet për Teddy Caren. Shkon të obje për mustër, është një aksion, më thënë këtu, është një moment ku Junior nuk është në, në pozicion e shloj, pasi topi i këthyrë mra është nga letari kuksit, dhe e vendosë shpërsi ngu lartë këtu, rekuperohet i top shumë i mirë nga Partizani. Ka 2-3 momente ku mund mund të bëjë një zgjedhje tjetër dhe nga Mala dhe nga Kaçe. Kemi edhe një pamje tjetër këtu ku evidentohet më mirë. Kemi edhe ja. një pamje, kjo është pamje. Po ta shikojmë. këtu Junior ndoshta do kishte qenë më më e arsyeshme një top i fortë tokas në shtyllën e dytë, ku Cara ishte i vetëm se sa një top i dhan në vijën e dytë për Musën. Po të shikojmë është totalisht vetëm uh, Cara dhe me kohën e nevojshme, musta e kishtë më të vështirë e pasë. Dhe kishtë të gjitha mundësit. Këto zjedhet e vogla të partizani për rëndojnë shumë, pasi e kam vëndë skuadrë në ingërqë të quditëshmë në realizimin e golleve, dhe pikërish këto, këto elemente nuk po, nuk po lejojnë të, të kaluje këtë moment. Ok, rasti për kukësin me Edi Bashën, ju sëllmuën së që arrinë të përdoj shumë. Uh, sëllmuën si së Kroatë, që për në tepër është dhe autor i tre golleve, mos ga për kukësin në fillim e këti sezoni. Ka pasë një mundësi shumë të mirë, Edi Basha në fundin e pjesës parë për t'i dhënë avantazhi skuadrës së tij, por për merit të Alban Hoxhës, topi nuk shkon rrjet. Tjetër këtu ka qenë një moment shumë i mirë i Bashës, këtu ndoshta mund të kishte edhe një zgjidhje dhe një zgjedhje tjetër në ti, pasi kishte Milunović të vetëm në zonë. Shikojmë edhe një sa mirë Kuksi arrin të shojë 3-4 lojtarë në zonë, të krijojë mundësi uh, shënimi, Tu është atë si e hoqës, si cili pa të shkatë... Po për një nga skuadrat që luan futbolin Noli më të mirë, më, më të bukur, dhe i tani. Skuadrë që aktualisht të pak të në rritin dhe nivellin e lojës është nga skuadrat më të mirë, pasi nuk në zotërim në topit është gati gjithmonë superior me gjithë, si ka qenë dhe në këtë takim me partizanin, me sfusha shumë solide, lojtarë cilët lëvizin të tërkos, kryojnë rezikshmëri, dhe nuk lëm pika referimi, po të shikojmë Basha Alvis në të djathë, në qëndër Milunovic që në teori duhet tjetë pykë këthejet mrapa, nuk lën pika referimi. Nuk të pika referimi, nuk i pëlqen që të luaj me pika referimi Diego Longos. Jo, dhe realisht është kukës ishtë dhe një skuadrë shumë argëtuse për të parë, kështu që në dhere shtuar. Jo vetëm, nështë të si pas këndë dështimi tonë, për të regojnë dhe shifra, që skuadrë që prodhonë më te për skuadrë tjene, që të po. argëtonë për mënyrës të si luan. Pas rastit që unë basha, pati po një dhe letarë një tjetër rast, por në një gonditje me kohë sërish është, është kornja e një problem në mbërëdhe e partizani për mënyrën se si vendosin se dhe. është pozicioni mos gabëj kache, apo sota, sota? sota që është sota i mani, cili jo? del një një kohë vënes dhe vendos bashën në pozitë shumë mirë për të goditur dhe njërë shafësia e ogjës cili në dhe në këtë rast shpëton partizanin nga, nga goli. Edhe këtu probleme në, në vendosje, distancat e letarve pak duke menduar që vjen nga i godit e standarte, këtu në, teorikisht linja do tjetë mëj mirë, sota me atë hapin e bërë një kovënes, banë lojë si fej zhaun, ashtu dhe, dhe bashën. Teorikisht dhe praktikisht skuadrat e i lirdajës janë shumë kujdeshme në godit e standarte, përgjithsisht a i punon shumë mirë këto momente, dhe me siguri... Më kërësht, një ato rastet që... Ka në të rastet që realisht në një moment tjetër, ose me një ekzekutim tjetër, mund të kushton të më shumë partizani, se sa kjo pridhe e banë. Shkëm të gollit të ditësarës, është një aksion më të bukura, të ndeshjes, por dhe të gjithë javës pesë, për të më vërtetën. I dalje mire partizanit këtë majtë, këtuar që është minuta 65, dhe partizani i kështë përdojë shumë pak, kraun e mustës. Këtu kemi një spostim si gjithmonë të juniorit në kërkim të apsireve dhe këtë moment cara i vendosë shumë mirë mi 22 nërmërojtësave të kuksit dhe po të shikojmë është në tim shumë mirë, vjene dhe nga një përplasje e topit për që gjithës si që në këtë moment, kur topin e ka pas junior, po të shikojmë carën, askush nuk nuk e vënë gjokës, ose të pak të nuk i afrohet për rezen. Më të mbyllur rrezën. Do të janë gati 7 sekonda që i vetë militar, vete. i vetë militar i partizanit në të zonë, nuk ka asë një që t'i rjafër. Mos koordinim i militarëve të mërëtjes, të kuksit. Cara këtu... Mosa ishtë ishte thjeshtë, shtyët, opi rrjetë dhe... Një... Një... dhe... sigurisht ka të bejtë e koordinimi, për dhe dhe cara, kërësime, të, dejti, të të meritat e cara, se janë të kërësive dhe shtetë e kutët vështira që du të, të koordinohet si shduhet, pasi në se... të një prekje keqe dhe uh, topi Spodaro. shkon jashtë kemi një rast Partizanit me Esat Malen. Ishte një mundësi që besoj mund ta vriste ndeshjen atë rast me 2-0. Po mbajë trajneri Daja që një penallti në lvizje e, e Malës, lojtari i cili përgjithsisht Kuksit, po ta mbaj mend edhe vjet dhe në vitet e kaluara i ka bërë keq gjithmonë nga ti ka shnuar. Në rast është totalisht i harruar. Shikojmë, është kako kohë ka ta topin dhe vendoset dhe çuditërisht zgjedh një goditje qendrore, e qëndrorë, cila nuk ishte efektive në këtë moment. Shikojmë realisht Partizanin ishte në krah të euforisë sapo kishte shnuar golin dhe realisht këtu mala me një zgjedhje tjetër duhet kishte vrarë ndeshin, por zgjedhja do të tentonte shtyllën në të majtë portierit, ishte ndoshta edhe më lehtë. Dhe, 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 dhe më lehtë pasi portieri kishte lulen përpara, ishte imbuluar, nuk arrinte dot Dhe është po lule që ndërrynë, fakt, po që zjedhja ati në këtë moment nuk ishte ajo e dure, po në si, po të shikojmë, partizani nuk është se nuk ndërton ose nuk kryon rëzikë Partizani ka problem finalizimin. finalizimin dhe realisht dhe është aji... Dhe kjo nuk ka të bëj vetëm me, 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 me aksionet e lojë, kjo ka të bëj dhe me emrat, se me vetëm Stenjer Junior, që të pak të ndërnë të kaluar në ti, ka shi gjithmonë sulmuën i përqen të luaj, duke ardhën nga kra, duke ardhën nga prapa, dhuket, nuk ka lojtarë që të të partizani. Edhe këtu, do edhe këtë sezon, po të, po të shikojmë në përhartat ku shkelm të për junior, preferon të të rriqet për të marrë topin, preferon të luaj në të majtë dhe të me top të futet në qëndër, është lejtari cili nuk lë pika referimin, por problem mund tjetë fakti që nëse lejtari jo të kërësor, është lejtari cili kryon, dikush duhet edhe të finalizojë. Dhe në qofë se tjere të ende nuk kanë arritur të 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 shblokohen, për ashtë të carën këtë neshe, të të shikojmë si do jetë vëzhdimësia, do të ketë vështirë të qojë. Në jetë shumë problem. I... Ok, kemi dhe golin uh, e kuksit me e fejxhaun, sëllmuens shumë i shpejt, sëllmuens që për rezulton një afrim një i budinu. goditur të këskuadra e kuksit. Uh, ka është të shkurëtër, por e ka shumër golin me kokë. Kjo në është të... që të bjenë keqë letarët e partizanë, që letarë shtatë shkurëtër i ndëshkon me kokë. Letari cili vjedh shumë mirë kohën Markut, cili është me i kovënes, shëkojmë që gjithës topi mjaftë i bugri i ilës, dalë e milunovi cili... Ejo, në... Pasimi i ilës është për tu e... vlerësuar, pasimi për notën Pasim dhjetë. Gjithashtu dhe krosimi i milunovi shumë i sakt, ajo që përflisim i parë që, që përgjithësish kuksi nuk lë pika referimi, Milunovic që lëviz në gjithë frontin e sulmi, që shëkojmë i këtu në këtë moment është, është ispostuar në kratë djallë. Dhe ka gjetur të vetëm Fejzhaun dhe Marku i cili me i kovënes nuk arriru të mbyllë. Në është që partizani teorikisht i vendosur me pes në linjën defensive, këto momente të duen shmangur, pasi nëse ti shton një forcë në repartin defensive dhe gjithësësi kundërshtarit të arrin të, të gjendët të të zhbilancuar dhe në kohën kur ti e në, në, në avantajë, ndoshta është realisht problem po themi psikologjik, pasi skuadra nuk po kalon do të vështirësi dhe momente dhe ndoshta ka hyrë pak dhe frika dhe pasiguria, pasi sigurisht se shkojnë javët, fitoria nuk vjen, na që më tepër që edhe goli shkohet me vështirësi hy me kundër Kuksit i Carit, që goli i parë po themi aksion të mirë fillt, ëh, sepse Rafa e shtoi për shënim një gjuajtje në top të kthyer. Pra në pesë javë vetëm një gol me aksion mirë fillt vërtet është pak problem. Statistikat e ndeshjes Partizani Kuksi, ku ai që mbien syrë që ndoshta nëse do të flisni për një sezon më parë, për qindja e mbajtë e stopit, vësën do dishtë në favorit partizani, por Kuksi ka ndryshuar në dhe ka ndryshuar për mirë, dhe ka mbajtë topin për gati më shumë se 5 minuta se partizani. 25 me 55 është për qindja. minutajë 22 minuta 28 sekonda partizani, 27 e 58 sekonda Skuadra Kukësit. Me, me thonë drejtën, Kuksi është një nga skuadrat e cilja preferon, edhe në modelin e lojës vetë, ka qefë luaj me topin, nuk preferon tja, tja lëri kundështarit, ka i me shumë teknike, lejtar shumë të lëvizë që kërkojnë, për vetë se kërkojnë apsirën, nuk ka më të lartë më më pasimesh për tënë, pa sepse tjede. kjo shkonë në është dhe në përpesin drejtë dhe me mënyrës si luan me mbajtën e topit. Po ta, ta kemi parasysh partizanin e javët para, ku ne kemi thënë që ka luajtur mirë, ka mbajtur topin, e vetëm e gjë që i mungon të ishte finalizimi, këtë javë gjeti një kundështar i cili bërja të që përgjësisht ka bërë partizani javë të para, ka mbajtur topin, ka qërgulluar më mirë, ka kryuar, ka paso rezik më të lartë se sa partizani, dhe realisht, kuksi me mënyrën e vetë lojës, më realisht s'kuatë shumë, shumë rëgëtuse. Lojtari në fokus është Spanjoli Pablo de Lucas dhe mendimin tim, për mënyrën se se shi si e shikojnë futbollin, në atë rol ku De Luca është më i miri të paktën këto 5 javë kampionatit. Do të shohim më njëherë shifrat e spanjollit, lojtar shumë interesant, aksione nga 95 Nga 95, 78 janë të arritur, a gati 82%. Pasime, nga 70, 65 sakte, ka gabuar edhe në 5. Kemi topa të rekuperuar në gjusë për fushën e kundërshtarit nga 13, 5. Dhe krosimet saktan 100% 3-3 dhe pasimet vertikal që është dhe arma ti më e fort, apo po themi në stilin edhe për nga spaniol, vëndi ku vjen, në stilin me sëshojt modern spanyol, pasimet vertikal 17-15 arritura, 88%. Realisht letari cili për nivellin e kamenatit ton, absolutisht mund tjetë me i mirin në rrëllin e vetë, letari që i hap i azakon një shumë probleme partizanit, që të mosin pjesë parë, e vurin duke dhe trainerit daja, nuk po arrinin të gjenin kohën, ka që nuk arrin dhe do të ambullon të ardhur dhe nga gjendja vetë shëndetësore dhe nga dëmtimet, por që realisht dhe Lukasi dhe për mënyrën e vetë të të vendosurin në fush dhe mënyrën se si luan, realisht është ja zakonisht shumë problematik për gjithë skuadrat kundështare. Mirë, e mbyllim këtu edhe për Partizani Kuksi, do të kalojmë tani te ndeshja e katërt, ajo mes Laçit dhe Egnatias, një rezultat surpriz, fitore Gnatjas, Egnatias, surpriz pak të duke parë dhe forcën që pritej të kishte në skuadrën e Laçit, një humbi që ka sjell dhe largimin e trajnerit Dejan Vukicevic nga stoli i skuadrës së Laçit. Shkojmë një njëherë tek rasti i parë, në këtë ndeshje ku do të kemi një rast të Laçit me Salju Guindon, një sulmues që për të vërtetë në pjesën e parë i pati dy raste shumë mira, por nuk e shfrytëzoi dot. Ky është do rasti i parë. Shikojmë sa mirë kthehet Guindo për të ndërtuar aksionin. E bëri shpesh gjatë gjithë ndeshjes këtë gjë që kthehej shumë e mirë ekipit kurbinës, por Guindo pa çka se ndërtoi mirë, nuk arriti të finalizojë aksionin dhe në vazhdim atyre që kemi thënë që pjesa e bomberave solitare cilë të cilët të zgjidhin ndeshën, kampionati shqiptar ende nuk nuk i ka. Nuk i Sepse ky ky moment par nga nga perspektiva që ndeshësh 0 0, kjo mund, mund liron të mund të lironte psikologjikisht ekipin e Laçit dhe mund të merrte një vazh tjetër, se nuk mungon ndërtimi. Po ta shikojmë aksionin, është, është përruar, i rrjedhshëm, i bukur, harrin shumë kollaj në krosim, e gjën me portën bosh vetëm. Pastaj ishin tuita, sulmojnë si lavtia, as si ai do të, të përfitojë në një rast të tillë në një top kyçur nga portier. Sepse e ka e ka ndërtuar vet. Në sensin është diçka. Ky kë kthimi, ky kë kthimin me fush për të marrë topën bëri përshtypje sepse e bënte pothuajse për gjatë gjithë ndeshjes. Sepse diçka tjetër. Laçi ka kaletar krau shumë mirë, Mazrekaj ka mesfushor deportus, Lushken dhe dhe Deliun, i cili të janë loitarë dhe agresiv në pressing, po dhe letarë që manëvrojë mirë me topin, dhe zbritjet e guindos mbyllen nga, nga letarët e tjerë, zona gjithës e mbushet. Por prapë është realizimi aty ku qalohet. Kalim e rrasin e dytë, një mundësi për Velkoskin, është e brëndën zonës, është e rrasë shumë i mirë, është e rrasë flagrant, me, me shumë pramportës Velkoskin, ku nuk arriti do të shtyndë dhe topin rjetë, dhe gjithë shka vjen pas krosimin nga këndi. Edhe, në, në top që luet nga këndi, për krosim dhe zonës. Tu tani nuk dhjetë kush është Më në problem, fakti që Velkovski humbet, apo fakti që gjendet i vetmuar në vijin e 5 metërshit dhe asë kush nga letarë dhe Egnatjas nuk gjendet aty dhe nuk, dhe është, nuk është i vetëm. Vëtëm është dhe letarë tjetër, dhe guindo. Ndo, shumë e që diqme, këtu... Në të zonë dëvogëllë zonës. Dhe ko mjaftushëm ka pasur për të organizuar skuadra e Egnatjas, pasi kanë qënë tre pasime, po të shikojmë realisht është flagrant dhe Velkovsi ka pas dy mundësi ditje. Të parën me të djathën, topi ka ngelur aty ka tentuar dhe me të majtën. As, në asnjë rast nuk ishte dot, nuk mundi dot të ishte i sakt. Okej, okay, uh, kalojm uh, tek rasti i dytë që pati Guindo në pjesën e parë. Ky besoj se rasti uh, po thimi dhe më flagrant rast dhe më i mirë për shënim, o, por që nuk e shfrytzoi dot. Ja, sa po flisnim për agresivitetin e mësueshorëve të Laçit, është deliu. Po firmimi i si, më i mirë këtu. Deliu rekuperoni top shumë mirë, lushkja e vertikalizon për Guindon, i cili realisht merë ja shumë mirë apsirën, por që gjithës si ngelemi gjithmonë pjesën që po nuk shënove, presioni rritet, skuadra, sepse Laci ka në vërë për pikë, dhe gjithdo mundësi e kryuar dhe për më e humbur dhe shpërdoruar e rritë trysni në skuadrë. Dhe për më tepër e e zemër dhe kundështarit. Dhe, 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 dhe kundështarit në fund-fundit mundësi e veta do t'i kryoj. Sepse Laçi do ta shikojmë në fund dhe nga zotërimi të topit dhe gjitha ishte skuadrë e cila do kërkon të gollin. Do mos do, diqka mrapa do, do të leronte. Do të leronte, e vërtet është kjo. Oke, okay, kemi e rastin e uh, për Egnatia, përveç gollit, është një rast më arbrë, uh, me arber uh, qyrben, mundësia e vetën që pati Egnatia, sepse përgjësish bërë i ndeshje në mbrojt, i ndeshje të kujdeshme për të mos i lenë në mësira këndështarë. Kjo është goditja E, numër 7 arbër Qyrbja. Ishte i moment një godit e standarte për ekipin e Gnatjas, i arruar Qyrbja, po të qikojmë, edhe i vetë, besoj nuk e ka pasur, nuk e ka ndarë nëse do të nëtonë të goditje në port, apo një top për, për Pedron, dhe ka, ka përduar diçka të nërmjetë. Të mesme. Por gjithës si... Besoj të pakten nga e me se kam parun, duke si një tentativ drejt portës, por që nuk shkonë si që duhet. Hmm. Ma shumë se dajmë pasim. Gjithës fakti që një goditje standartet shpet harohet një lojtar mi disë murit edhe mazrekajt mos ga boj, në ata pësirë është pak flagrante, pasi po të shikojmë shtylla dytë, është po Pedro i cili është, është i vetëm, me të drejtë në zejet Velkovski me, me shok të repartit, por që gjithës e si këtë, këtë moment shpëtoj. Okej, okay. Kemi dhe aksionin më të bukur të kësa jave, është goli i Egnatjas me Pedron, Pedro Augusto, në sëllëmuësin si brazilian, në sëllëmuësin është përshtatur me njërë mjaftë mirë, por përveç finalizimit Pedro, shikoni pak se qëfar aksioni uh, i ka sjell të goli të artë Egnatjas. është minuta 7.5, është ajo që përfistim që gjithës e laci do ishte gjithmonë kërkuz dhe diçka mbra pa do, do toleronte. Përveç ekzekutimit, cili Ekzekutimi është, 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 është perfekt, vjen nga një top i topi rekuperuar pra nga agresiviteti i lojtarëve të Gnatias dhe ndërtimi i aksionit është për notën 10. Ku merr pjesë dhe vetë, vetë autori golit, një spont për lojtarin për kër, sa mirë luajnë me një takim. Tre topat e fundit janë me një takim dhe arrin e vendosin Pedro në pozicion goditës, sepse gjithsesi aty këndi ishi vështirë, por aftësitë e sulmuesit brazilian bën diferencën dhe realisht aksioni Aksion shumë i bukur dhe i konkretizuar me gol. Ne aksionet bugra kemi parë në kamionatin tonë, por që në fund ka mungua realizimi. Këtu, po të shikojmë tre topët e fundit me i takim, e majta përstajnë. Gori më rëkulluashem. Mirë, statistikat e ndeshjes është konfirmimi më i mirë, fantion, se si mund fitohet një ndeshje, duke mbajtër vetëm 12 minuta të... e 52 sekonda topin, uh, për 20%, dhe duke gjuetur vetëm njërën port, që ishte gjuetja e uh, Pedro's. Pedro. Këtu skuadër pragmatiste e di vështirësinë e kundërshtarit, do qëndroj prapa, do mbrohem, do luaj për barazim, por nëse më del një rast, do ta do të mundohet të marr maksimumin. Tu Ignatia, surpriza erdhi nga goli Pedros, sepse realisht doli me tre pik nga nga Laçi, por mënyra se si shkoi ndeshja, mos harrojmë që dhe Ignatia vinte me një mungesë të rëndësishme pak në në vetë, të pakën për organikën e vet, domethënë me Bruno Telushi, që ai është katalizator dhe ndërtues i, i lojës së Ignatias, mund të shpjegohet pak edhe me pjesën e pasimeve që nën numrin normal të, të Ignatis. Vedëm 127 pasime. Shumë pak, po... Sepse ka qenë më pak në kontrolin e topit e më tepër është dhe që të thuje aksionet të dë... dhe... po vjen edhe nga fakti që Laci, si organik, skuadrë e nërduar më mirë, Laci që ishte në presion e pikve, që detyrimisht ishte detyruar dhe të luan të... të luan të përfitore, të luan të përpara, të tenton të të shënon të... Gjese si pragmatizmi ekipit Rogoginës, soli këtë, këtë rezultat... Edhe numëri i lartë i fauleve, 38 faule, 22 kapsuar Laci, 16 e Gnatja. Sa po tham, skuadr, ishte skuadrë, ishte ndeshe e tjilë, që kishte dhe nivelli presionit ishte i lartë, sepse Laci kërkon rezultatin, e Gnatja tenton të të thyen të aksionet e Lacit, shumë të vështirë kishte për të rinisur, loj e fragmentarizuar, koha e vdekur e takimit ishte ishte goxha në... e lartë. Shumë e lartë. Sepse ka pasur loj efektive për 45 minuta. 45 minuta. 51 minuta. 0-0 pozicioni është loje. Kjo ndeshje dhe ajo që do të shohim më pas Kastrioti i Skënderbeut, 0 pozicioni është loje. Si mund të argumentohet diçka e tillë? Po në rastin e Gnatjes mund të shpjegohet me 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 pjesën e cila nuk kanë nuk patë kontroll topin, nuk u tentuan kundër sulmet me topa të gjatë sepse përgjithsisht nëse ti rrim brapa të kohës dhe tenton me topa të gjatë kërkosh pykën vetme ka letarë të cilët luajnë në fije e pozicionit e shloj, por nuk është rasti i sulmusave të Gnatjes, Pedro nuk është e fizionomi i letari, para për vim shumë në ndinë skuadës dhe të nëndërtoj nga, nga poshtë. Kurse në, në rastin e lachet e kishtë vështirë dilë të pozicionit e shloj, pasi e Gnatja luajnë të njërë shumë dhe nuk e para për qendë e linjë defensive lartë, trajneri Magani kështë vendosur linjët e njëshurë mrapa dhe, dhe rezultoj efektive. efektive Lojtarin fokus, pavarësi se latë jo mund, në lojtarin që spikati në këtë ndeshje ishte Regi Lushkja, mesfushori i skuadrës lachet, me driblime nga 11.7, 64% me duele të fituara nga 20, ka fituar gjysmën 20, aksionet realizuar nga 168 dhe Pasimet sakta nga 50-20 e trekt, 8 10, Këtu të dhenat, nëse flasin për driblimet, mund të them që lojtari dytë që ka tentuar më shumë driblime në këtë takim ishte guindo, 5, dhe kështë realizuar vetëm 2, nërko Lushkja ka tentuar 11, 11 ka arritur 7, shkëshë që është gati dy fishi i, i gjithë lojtarve tjerë në fushë, si që është dy fishi i dueleve, ku përveç lushkes, i dyti në në radh për duele ka qenë Deliu, 22 dhe ai që kishte fituar më shumë duele përveç lushkes ishte uh, Mazreka që kishte fituar 11. Si që shikojmë, Lushkja ka fituar 20 duele, ka qënë dy fishi në performancës lojtarëve tjerë, dhe në pjesën e aksionëve të ndërtuar, ishte së bashko me Julian Sheun, ishen dy lojtarët që kishen marrë pjesën në më shumë aksionët, dhe pasimet e sakta përsta ishin logaritur dhe nga pozicionin që është në fush lushkja, me sfushor, nivelli ishte shumë i përqyshëm dhe i përqindje saktsis, ishte 86% saktsis, në, në, në totalitet... Ka gabuar buar 7 pasime, nga 5-10 janë... 7 pasimet nga buarë. Shumë pak dhe realisht performanca ishte shumë e mirë lushkës. Ok, edhe do shkëm të të, të këndeshe e fundive me Kastriotit dhe skuadrës e Skëndërbeut. Në një ndeshe fituar 2-0 nga skuadra e Kastriotit. Me njërë në rastin e parë kemi një mundësit Kastriotit me Grecen. Uh, një mundësi që do shta mund të ishtë shfridzuar edhe më mirë. Këtu për të një gjë për të vënd duke, besimi që ka Greca që këtë top do të kapja jazi. Ajazi që vazhdo në tjetë këthejet lojtar kërësor për... Për momentin duke të i ka tjetërsuar pak lojnë ofensive ekipit kërëtan, po që po të shikojmë të moment, është i top i gjatë, top i lartë përvec se i gjatë, dhe shikojmë grecën i cili niset dhe beson që atë top të ta amari shoku veti skuadrës, realisht ajazi e fitonat dhe duele e po që tregon që skuadrë ka besim, si duket edhe pauze e ka bërë mirë ekipit kërtan, duke gjithë në më i motivuar, këtë ndeshe ka, ka qenë realizuar jasë zakoni shumë mirë nga ta, nga e kanë dominuar e, takimin, dhe mund të e filluar me gol që në këtë moment, ka qenë dhe me rritar e gjepit, gjithë si si. Por tjetër e po. Rastin dytë kemi rast të Spartaka Jazit, së të skuadrës së Kastriotit, i cili në ndeshe në kundër e knatës ishte prapë njëra të më spikatur, por dhe në këtë ndeshe sigurisht ka lënë qërumët e ti. Ja, shikojmë një vendosi shumë e mirë midis dy qendrave të ekipit të Skënderbeut. Në këtë rast ekzekutimi ishte i fortë për qendror. Gjithsesi, uh, nëse kemi parasysh takimet e tjera të ekipit Kastrioti, i cili ka prodhuar uh, raste me pikatore, sikur pas uh, ndërprerjes skuadra sigurisht është më dinamike dhe arriti të krijojë shumë. Thash, ndoshta Ajazi me fizicitetin e vet, ka arritur ta nxjerrë skuadrën çik më më përpara, por gjithsesi dhe niveli i është rritur. Krijojnë më shumë. Sepse një skuadër e reformuar me vonesë, është ta po fillojnë edhe të të ngrohen mekanizmat pak nga pak. Kemi edhe dy gola të këtë ndeshje. Fillimisht goli i parë është ai i shënuar nga Arber Basha, lojtari që gjen golin e dytë të këtij sezoni pas atij shënuar shnuar kundër Kuksit. Ky është momenti Tu më besoj që mbrojtja e përgjumur, apo jo Fatjon Skënderbeu, sepse si topi ë uh, po uh, të kujtojmë Kastriotin dy takimet e fundit ka vuajtur shumë nga goditë standarde, si me Ignatin ashtu edhe me Tiranën dhe ja ku vjen momenti pas pauzës përfiton nga goditë standarde, një moment që mbeta aty por nuk e largojnë dot lojtarët e, e Skënderbeut. Dhe realisht e është lavçi e bashës i cili ka qenë i vëmendshëm sepse ai top ngelet aty, mi disë mbrojtës e dhe ati është më i shkafët për ta quar të më Dhe duke si një, si kur këthejo pak, pasi godit standardi u ju këthujen macet zezë për, për kastriotin, dhe jagu vje momenti që harin të përfitojnë dhe ta. Mësë e vërte, dhe goli i dytë i kastriotit me ramin mbrojtësi në kraut, një gol shumë i bukur i realizuar nga skuadra kastriotit. Shikojmë Hapsiren që ka. Hapsiren që ka Rami, është minuta 83. Por fërte, dëritari që e ndjek Meksi është akoma në Arabi, ndoshta në vlerëson, ndoshta vjen i lodhur nga nga faza sulmuese, por gjithsesi hapësira që lejohet në Ramit, pa çka se mund mërët skraw, të jetë më recrau. Një përpjekje më tepër duhet ishte bërë. Po patjetër është edhe pse është afer. fundi lojës. Rami është i freskët, pasi u aktivizuan pjesë 2. Por, edhe lëvizja e Ramit është shumë e bukur, një herë të majtë, në djathtë, pastaj prapë e kërkon hapësirën për godinën e majtën është gol shumë shumë i bukur dhe po ta shikojmë nga ky kënd edhe me pakës fat, topi kalon mbi disë këmbëve të dy mbrojtësave korçar, përplaset në shtyllë dhe përfundon rrjet. Mund të evitojë shumë kollaj, një përpjekje më tepër e Mexit, ndoshta do do neutralizojë aksionin, por që ja ku shkuan. Nëse vërtet. Okej, në okay, në këtë ndeshje thon që përqindja mbajtjes topit është e barabartë, 50 me 50%, ë po themi vetëm pak sekonda është avantazh uh, skuadra Kastriotit, por ajo që të më vështirë është uh, sigurisht edhe trajneri Memelli e theksoi edhe në fund, nuk ishte ndeshje mirë. Zero gjuajtje në port nga ana e Skënderbeut në tre tentativa vetëm, vetme, ndërkohë që për të përgëzuar është Kastrioti që tenton 13 herë portën kundërtare dhe gjen 7 herë. O është ajo që po thoshim që Kastrioti ndryshe nga ndeshjet paraardhse, sikur mekanizmat sigur janë dhe kanë ka ndryshuar pak ritmin me skuadra. Ndoshta është ta katër javë të para, Kastrioti nuk ishte dalë ende në lojnë e vetë. Këtë takim, realisht ishte, ishte, ishte dominantë në fush, e vurë i shumë vështisë që si Skanderbeu. Dhe Skanderbeo që realisht në fazën ofensive, ashtu si 7-3 në me me, ishte shumë apatike, nuk arrinin të gjenin distanca dhe dy sëllmuset me njëri tjetërin, pati edhe kritika, mos ga boj nga me për një nga sëllmuset, për, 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 për berishën. Dhe Këtu ke shumë pak gjëra për të thënë, pasi asnjë gjuhë të kuadrat. Edhe ndeshja për votimin e dytë me asnjë pozicion në shloje në këtë javë. Dy ndeshje pasi si pozicion në shloje, Laç Natja mm. dhe Kastrioti Skënderbeu. Edhe këtu nuk po them që është një takim një si ai para Arçit, pasi këtu skuadra pak të paktën Skënderbeu ishte detyruar të ishte më më kërkuese, por uh, skuadra Andreut pasi shnoi golin e parë, edhe kjo u spostua goxha për mos tani që minutat e fundit kaloj me me rreshtim tjetër, kaloj me pesë mbrojt. Dhe ndodhin dhe këto absolutisht që ndodhin. Lojtari në fokus në këtë ndeshje, Ola Valle, Ona Nuga, me sushor shumë interesant i skuadrës Kastrioti, do të shikojmë dhe shifrat e tij pikërisht në këtë ndeshje. Ky është o leva Leona Nuka, aksionet të realizuar nga 74, 54, 73% saksia, pasimet sakta nga 52, 28% shumë e lartë saksia, 92, dhe pasimet në vertikal nga 97. Mësoj to. që ka qenë nga rëtarët kyç në këtë ndeshe. Realisht, ndoshta mund të duket, ë, ë, është një nga të rëtarë që ndoshta nuk bje shumë sy në, në arkun e takimit, por që numrat dhe vlefshmëria e ti në fush mund, mund të devidenciot nga numrat. Ona Nuga ka gabuar vetëm 4 pasime dhe po të shikosh nga ana statistikore, lojtarët e tjerë po marr vetëm Kastriotin. Lojtari i cili po më shumë me saktësi pasimi është vetëm Karakaçi, i cili luan qendërmbrojtës dhe që ka pas pasime të shkurtra dhe ka gabuar dhe i vetëm dy. Ndërkohë, në repartin e mesfushës, besoj që në momentin që luan me Sushor kemë të për rrezik dhe... po, gabimi, sepse pasimet e mbrojtësve janë edhe pasime horizontale. Ona Nuga ka realisht ka ka rezultuar një lojtar decisiv, pasi dhe në ndërtimin e aksioneve së bashku me Mulluxhin, ka qenë dy lojtarë që luanin para mbrojtjes, janë lojtarë që kanë marrë më shumë pjesë në aksione, ndryshe nga Mulluxha që kishte një saktësi 55%, Ona Nuga e ka 73%. Kështu që Nëse e shikon pak vlefshmërinë e këtij lojtari, duke u nisur nga numrat, ka qenë realisht një një lojtar që ka dhënë tjetër tonus uh, mes fushës. Mos e vërtet. Mirë. Ë uh, ishte gjithçka uh, për këtë javë të pestë të, të Abisnet Superiores, uh, me detaj analizuam uh, gjithçka për të pesta ndeshjet, por çoj pak se çfarë sfidash do të prodhojë dhe java e ardhshme, pasi është java që sjell derbin, Uh, Tirana Partizani do të nis ditën e shtunë me Gnatia Teuta në orën 13:45, në po të njëjtën dhe Kastrioti Laçi, ndërkohë që të dielën në orën 13:45 Kuksi Vllaznia dhe në 16:45 Skënderbeu Dinamo, ndërsa e hëna rezervojeni për derbin e kryeqytetit. Tirana Partizani në orën 19:45 do të vi uh, vetëm në Supersport dhe Digital. Fatjon. Faleminderit. Falem jam në arshme, besoj do t'jemi këtu për një analizë shumë detajuar e për derbi, besoj aty do t'jetë e gjithë vë mundja përqendruar. Pa tjetër, derbi në kërë qytetit gjithë mund merë fokusin e sport besoj edhe këtë ravë nuk, nuk ka si tjetë ndrysh. Nuk do bej për ashtim. Oke, okay, falim dërit gjithë dhe ju që në ndojë që do themi së rishë jam në arshme bashkë, po të mërkurë, mos arroni. Uh, 28 orë pas deshes fundi, që është Tirana Partizani, në orën 18, ditë në mërkur, mërkur në arshë, për po jemi sërish tu në këtë studio, për të bërra në lice javës e gjash, dhe atër, bashkë, mirë